cila vepra që e gëzon Allahun azza wa xhel më tepër, aq ibadeti, vëllezër të ndër. Për këtë arsye kanë thonë Ramazan njeriu i përjeton di lloj adhurime më të dashura tek Allahu. Ditën ban sabër gjatë agjërimit, natën e falemëndron Allahun azza wa xhel me ibadet, me namaz, me dua, me lexim të Kur'anit, me lutje. Këto janë falemënderimet që i bëhet Allahut azza wa xhel. Pa pejgamberi Allahut na tregon se nëse plotson dikush të i falen të gjithë mëkat, cili është ai që e bën këtë ibadet duke besu se e ka urdhër prej anës Allahut dhe e ka gjithashtu paralajmërim apo urdhër prej pejgamberit Allahut dhe nuk lip shpërblim prej askujt, pra nuk e bën si e për si e faqe për veten e vet, për shpirtin e vet, i falen të gjithë mëkatet që i ka bën deri atë ditë. Derisa transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, pse ka ndryshuar mendimi i dietarëve se sa është kjo shtojca e vërtet, ka thonë i falen të gjithë mëkatet që i ka bën deri atë ditë dhe të gjithë mëkatet që ka mi bën gjatë jetës së vet. Pra Allahu e mbron prej mëkateve, kjo një ndër komentet që i kanë thonë për mëkatet e ardhshme. Allahu është falës.